Rinia është pasuri e Kosovës. Duam që të tërheqin vëmendjen e institucioneve për zhvillimin e sektorit të rinis, u tha në konferencën me temë ndërtimi paqes për të rinj. Ne si ministri, gjithsesi si departament i rinis, kemi bërë një agjendë të përbashkët me partnerët tonë për të organizuar dhe për të qenuar këtë ditë dhe për të promovuar aktivitetet të ndryshme kulturore, sportive që lidhen me sektorin e rinis. Dëshirojmë të jemi në një agjendë të përbashkët me Bashkimin Evropian, Mirëpotritë të Kosovës dhe në gjitha takimet ndërkombëtare e kemi cek se nuk janë të barabartë me tritë evropian për të vetme në arsye sepse ju mungon liberalizimi i vizave. Prandaj, presionin më të madh që ne e bëjmë në institucionet ndërkombëtare është që tritë e Kosovës të jenë të barabartë me gjithë bashkëmoshatarët e tyre që jetojnë në Evropë. Në këtë konferencë u theksua se të rinjtë në Kosovë ballafaqohen me shumë sfida, e njëra ndër to është papunësia. Herën e parë kur kam ardhë në Kosovë në vitin 2013, kam qenë impresionuar me potencialin dhe idetë të rinjve këtu. Kur kam ardhur, kam qenë friksuar se do të ballafaqohem me shumë stereotipe, mirë po ka qenë mrekullueshme që të rinjtë këtu i thyen këto stereotipe. Të rinjtë në Kosovë ballafaqohen me një sër sfidash si papunësia dhe kjo përket të gjithëve pa dallim race, gjinie apo komuniteti dhe shumë shpesh janë zgjidhjet ato që rrjedhin prej të rinjve. Në kuadër të këtij aktiviteti për ditën ndërkombëtare të rinisë, mentorëve vullnetar i u dhanë certifikatat e para zyrtare.